Përshëndetje e mirë, dhe mirë së këthyve të një tjetër video e jona në YouTube. Për ju që ndoshta rastësisht erdhe të kanali im, unë jam Rona Nushi, me profesion jam farmaciste dhe krijuese e linjës kozmetike Vision Trees Bio Cosmetics. Tek kë kanal do gjeni video për kujdesin e lëkurës, mbi si përmarjen dhe video të tjera frymzuese të stilit të jetesës. Qëto të hëm mund të gjeni nga një video të re në orën 7 pas dite. Sot do të flasim për 10 gabime që zakonisht bëjmë gjatë kujdesit të lëkurës. Disa nga ato ndoshta mund t'i bëjmë pa e ditur dhe disa të tjera mund t'i bëjmë ndoshta edhe nga dembelia sepse përtojmë të bëjmë më shumë. Por disa nga këto gabime na kushtojnë shumë në kujdesin e lëkurës, prandaj ideale është të dim cilat mund t'jen pasojat e tyre dhe si të kujdesim në mënyrën e duhur. Gabimi i parë që zakonisht bëjmë është pastrimi i fytyrës me sapun. Dhe sidomos shpesh ndodh edhe pastrimi i fytyrës me një sapun që nuk është fare për fytyrën. Është shumë e rëndësishme që të mbajmë yndyrën natyrale të lëkurës. Mund të pastrojmë yndyrën e tepër duke përdorur tonik specifik për këtë gjë, domethënë tonik të fytyrës që bën ekuilibrimin e yndyrës, por jo sapun që heqin edhe yndyrën natyrale të lëkurës. Në këtë mënyrë, ne dëmtojmë barierën e lëkurës sonë. Në momentin që dëmtohet bariera e lëkurës, edhe lagështia e lëkurës humbet shumë lehtë, lëkura jonë hidratohet. Si kundër përgjigje prodhon akoma më shumë yndyrë për të mbajtur lagështinë brenda dhe në këtë mënyrë përveç se kemi dehidratuar lëkurën, e kemi shtuar akoma më shumë edhe yndyrën në lëkurë. Prandaj pastrimi i fytyrës me sapun nuk na sjell ndonjë dobi përveç dëmë në lëkurë. Dhe kur flas për pastrimin e fytyrës me sapun, nën kuptoj edhe sapunët për bebe. Një gabim tjetër që e bëjmë shumë shpesh në lëkurë, ndoshta edhe jo për fajin ton, sepse në internet mund të gjejmë shumë informacione shpesh edhe të gabuara, është përdorimi i sodës bukës si skrap për fytyrën. Soda e bukës ka një pH bazike, ndërkohë që pH e lëkurës son është acidike. Përveç se soda e bukës është shumë abrazive për lëkurën, ajo gjithashtu ka edhe një pH bazike, përkundër pH së lëkurës e cila është acidike, dhe në këtë mënyrë ne dëmtojmë pH në lëkurës dhe me ndryshimin e pH së lëkurës, ajo nuk arrin të mbrohet nga agjentët e jashtëm. Në këtë mënyrë, lëkura dehidratohet, shumë ai leqët shfaqen akne, nuk ka shkëlqimin e duhur, dhe si pasoj kemi bërë më shumë dëm lëkurës nësa të mira. Por jo vetëm soda e bukës, në këtë rast futet edhe limoni, nuk aplikohet direkt në lëkurë. Çdo lloj përbërësi që ka një pH drastike për ndryshe nga pH-ja e lëkurës, nuk preferohet aplikohet direkt në lëkurë. Një gabim tjetër që e bëjnë lëkurat e yndyrshme është mos përdorimi i kremit hidratues për fytyrën. Shumë nga ju që keni lëkurë të yndyrshme, në përgjithësi nuk përdorni krem hidratues me idenë që lëkura juaj nuk ka nevojë për një gjë të tillë. Por përkundrazi, kremi hidratues, siç thotë edhe vetë fjala, e shton hidratimin e lëkurës dhe jo yndyrën. Mjafton të përdorni një krem për llojin tuaj të lëkurës, gjithashtu të përdorni edhe tonik për ekuilibrimin e yndyrës dhe lëkurës suaj do i shtohet lagështia, domethënë hidratimi, domethënë ana ujore. Dhe jo yndyra. Në momentin që keni lëkurë të yndyrshme dhe nuk përdorni krem hidratues, ju po e privoni lëkurën nga hidratimi, domethënë nga lagështia. Dhe lëkura juaj rrudhet akoma më shpejt, përveç kësaj pore do jenë akoma më të theksuar, do keni më shumë yndyrë dhe nuk do keni shkëlqim natyral të lëkurës. Domethënë nuk do ta ketë lëkura juaj atë efektin glowy. Prandaj lëkurat e yndyrshme nuk duhet i ikin kremit hidratues. Një gabim tjetër shumë i keq, të thoja, që mu më kput shpirtin kur e shoh, është përdorimi i fondatinës ose sherkut shumë bulues, do me thënë të trash, për fytyrat akneike. Ndoshta ju doni të mbuloni aknet, por nga ana tjetër po i bëni më shumë dëm atyre se sa që po i ndihmoni. Ideale është të trajtohen duke përdorur produktet e duhura dhe ju të mbuloni që të bëhen akoma më shumë. Në këtë rast ideale është të zbuloni priardhin e akneve tuaj dhe të mundoheni të përdorni produktet e duhura, si ato kozmetike, por ndoshta edhe farmaceutike nëse është e nevojshme, sipas priardhjes akneve që ju keni. Dhe mbulimi i lëkurës do të jetë i fundit me radhë. Nuk është turp të kesh akne, është gjë shumë njerëzore. Një pjesë shumë e madhe e njerëzve kanë akne, prandaj është shumë e kuptueshme nëse ne shohim dikë që ka akne në fytyrë, dhe nuk është as pak e turpshme kur dikush i trajton ato në mënyrën e duhur, duke mos i mbuluar me fondatin, përveç se duke përdorur produktet e duhura për t'i qetësuar. Prandaj nëse për ju është shumë e rëndësishme që të përdorni një gjë për t'i mbuluar, më mirë përdorni një BB cream, i cili është shumë i lehtë dhe me më pak efekte anësore, sesa të përdorni një fondatin mbuluese, e cila ju bën akoma më shumë dëm në trajtimin e akneve. Një gabim tjetër që ne i bëjmë të kujdesi i lëkurës është mos përdorimi i mbrojtësit të diellit gjatë dimrit. Shumë persona nuk e përdorin as gjatë verës mbrojtësin e diellit.
Why? Por, një pjesë më e madhe, akoma më shumë, do me thënë, nuk e përdorin gjatë dimrit, me idejnë që djeli nuk duket, pëse do të përdojmë mbrojtës djeli. Por, do të kuptojmë që rezet ultraviolet të përdojnë edhe në përmjet të reve, edhe në qofse ne nuk i shofim ato, edhe në qofse nuk i shofim djeli, a i prapë se prapë dëmin e vetë e bënë, kështu që mbrojtja nga dili është shumë e rëndësishme edhe gjatë dimrit edhe gjatë verës. Një gabim tjetër që e kemi dëgjuar pa fund, kudo, në çdo lloj këshille që dëgjojmë për kujdesin e lëkurës, është fjetja me make-up. Gjatë mbrojmjes, ndërkohë që ne flemë dhe jemi në qetësi, rigjenerimi i lëkurës është akoma më i përshpejtuar, prandaj dhe produktet kozmetike që ne përdorim kanë shumë efekt gjatë mbrojmjes sesa në mëngjes që i vendosim. Ndoshta mund ta keni dalluar momentin që zgjojeni në mëngjes dhe keni bërë gjithë rutinën tuaj të kujdesit të lëkurës në mbrëmje. Fytyra juaj ka një pamje tjetër, është më e freskët, ngjyra e lëkurës është më njëtrajtësuar, domethënë e shihni më të qetë dhe më të mirë sesa nga momenti që i vendosni produktet kozmetike në mëngjes dhe pastaj e shikoni lëkurën në mbrëmje. Nga ana e kundërt, në qoftë se ju në mbrëmje, përveç se nuk jeni kujdesur për lëkurën tuaj me produktet e duhura, ju përkundrazi keni fjetur me make-up. Do me thënë që keni bërë dy fish më shumë dëmë, sesa mos kishit vendosur asnjë gjas, make-up as produkte kozmetike. Prandaj, jo pa arsye, thuhet që të flesh me make-up e përshpejtojnë procesin e plakjes akoma më shumë. Një gabim që bëhet nga shumë persona të devotshëm apo me shumë vullnet për të kujdesur për lëkurën është pastrimi i fytyrës me një larës shkumues edhe në mëngjes. Pse nuk preferohet të pastrohet fytyra me larës shkumues edhe në mëngjes? Sepse në mbrëmje pastrojmë make-upin, pastrojmë papastërtitë, plurin, yndyrën e tepërt, është shumë e kuptueshme. Biles preferohet, akoma më mirë është pastrimi i dy fish me një pastrues vajor që tret produktet vajore, do më thonë make-upin, fondatinën, produktet tjera që kemi përdorë në fytyrë, yndyrën e lëkurës, ndërko pastrues larës i shkumuas, heq gjithë papastërti tjera që kanë betur në fytyrë. Ndërko në mëngjes nuk kemi make-up, nuk kemi plurë, është thjesht yndyra e tepër të lëkurës, prandaj është idealet pastrimi thjesht me ujë dhe me një tonik që pastron vetëm yndyrën e tepër të lëkurës. Sepse dhe pastrimi i tepër të lëkurës e dëmton barierën e lëkurës, prandaj nuk është e preferueshme që të pastrohet fytyra edhe në mëngjes me një pastrues shkumues. Përveç se nuk është e preferueshme, nuk është as e nevojshme, kështu që s'kemi pse e bëjmë. Një gabim tjetër që e bëjmë shumica nga ne, shpesh e kam bërë dhe unë, edhe e kam parë pas e kam pastruar fytyrën me tonik, është mos pastrimi i fytyrës tek pjesa afër flokëve dhe tek pjesa e qafës. Momentin që ne pastrojmë fytyrën me pastrues vajor, pastaj larës shkumues, më thënë çfarë do lloj produktesh ne përdorim për pastrimin e fytyrës, përqendrohemi tek pikat kryesore që ne mendojmë që kemi make-up, plur, pa pastërtim, por momentin që pastrojmë pastaj me tonik, pjesa afër flokëve dhe pjesa e qafës mbetet akoma me fondatinë apo me pluhur. Prandaj pastrimi i fytyrës bëhet deri tek cepet në fund, tek pjesa e flokëve për të hequr çdo lloj mbetje pluhuri, make-upi pa pastërtisë. Pa pastërtish. Gabimi i nënt që ne bëjmë gjatë kujdesit të lëkurës, ose më sakt nuk bëhet gjatë kujdesit të lëkurës, por që e dëmton lëkurën tonë, është ndërkohë që bëjmë dush, kalimi i ujit tek fytyra. Por edhe kalimi i shampos nga flokët në fytyrë. Një gjë e tillë, siç e kemi thënë dhe 5000 herë më përpara, e dëmton barierën e lëkurës, e dehidraton lëkurën, humb lagështi nga lëkura jonë dhe në këtë mënyrë fytyra jonë është më e dehidratuar, mungon lagështia, nuk ka shkëlqim, na tërhiqet, ndjejmë kruarje pas pastrimit të fytyrës, rrudhat më shpejt dhe gjithë gjërat e tjera negative që nuk i duam në fytyrë. Prandaj, duhet kemi shumë kujdes me gjatë larjes, më thënë gjatë dushit, që mos kalojmë ujin e dushit në fytyrë direkt dhe mos të kalojmë shampo në flokëve tek pjesa e fytyrës. Më thënë të mbajmë kokën mbrapa. Dhe gabimi i 10 që bëjmë me lëkurën është përdorimi i tepërt i skrabeve për fytyrën. Skrabi i fytyrës duhet të jetë shumë delikat, duhet të ketë mikrogrimca perfekte në formë rrethore ose sferike, pa pasur cepe që mund të lëndojnë lëkurën, por dhe përdorimi i tyre duhet të jetë
maksimum 3 herë në javë, po maksimum 1-2 herë në javë është ideale, 3 herë në javë nëse lëkura jon ka shumë nevojë për një scrub ose nëse nuk përdorim peeling acidic, tonik me efekt të lehtë peeling acidic. Përdorimi i tepërt i scrubeve gjithashtu e lëndon lëkurën tonë, prandaj nuk është e preferueshme, por edhe nuk është e nevojshme të përdoret aq shpesh. Një lloj siç është gabim edhe mos përdorimi i tyre fare, sepse në momentin që ne nuk pastrojmë qelizat e vdekura, nuk e stimulojmë rigjenerimin e lëkurës. Produktet që përdorin thjesht qëndrojnë në sipërfaqe. Shpenzojmë kot produktet kozmetike duke vendosur thjesht në sipërfaqe, sepse ato nuk arrin të përthithen nga lëkura jonë, thjesht qëndrojnë sipër shtresës së qelizave të vdekura. Edhe nuk kemi bërë asnjë gjë në fund fundit për fytyrën. Prandaj është ideale që të përdoren 1-2 herë në javë scrub. Scrubi i fytyrës, që do t'jetë specifik për fytyrën, si që tham, por mund edhe të alternohen bashkë me një tonik me efekt të lehtë peeling. Këto ishin 10 gabime që në përgjithësi bëjmë për kujdesin e lëkurës, më thonë në qofse keni bërë gabime të tjera dhe do një të ndani me tjerët që mës t'i bëjmë, na shkruani të komentet më poshtë, më thoni edhe çfarë video tjera do donit të shikoni, mos harroni të bëni subscribe të na ndihni në video tjera që do postojmë në ditën dhe në javët në vazhdim. Faleminderit që jeni pjesë e kanalit tonë, shihemi në videon tjetër. Ciao!